Përshëndetje nxënës. Tema që do trajtojmë sot në lëndën e matematikës në klasa 11 është problema me progresionin aritmetik. Ne ndryshe progresionin aritmetik e quajtëm dhe varg linear dhe thamë që përftohet duke ditur kufizën e parë, po ashtu edhe diferencën nga kufiza pasardhëse në kufizën paraardhëse në mënyrë që të gjenin të gjitha kufizat e tjera të vargut. Ushtrimi thotë: gjeni kufizën e natë tek vargu i më poshtëm. 2, 6, 10, 14, 18 dhe kështu me radhë. Shohim që ndryshesa midis kufizës pasardhëse me kufizën paraardhëse, pra 6 minus 2, është 4. 10 minus 6 është 4. 14 minus 10 po 4 dhe 18 minus 14 po 4. Mirë është që t'i kontrolloni të gjitha ndryshesat e kufizës pasardhëse me kufizën paraardhëse, sepse ndodh që mund të jetë deri në një farë vendi kjo ndryshesa dhe mund të ndryshoj tek dy numrat e fundit. Në këtë mënyrë ne themi që nuk kemi të bëjmë me një progresion aritmetik. Atëhere, thamë që d-ja është e barabart me 4. Me qënë se d-ja është e barabart me 4, ne gjeni vargun d shumë zim n, pra 4 n. Dhe duke zvëndsua n me 1, 2, 3, 4, 5, sepse 5 kufiza kemi gjithsej, gjenë vlerat 4, 8, 12, 16, 20 dhe kështu me radhë. Vargu që ne kishim ishte 2, 6, 10, 14 dhe 18. Dhe shohim që nga vargu që shkrojtëm me vargun që kishim, ne e përftojmë duke zbritur se cilën kufiz me 2. Dhe shohim që ndryshesa është 2. Pra, y-ja do tjetë 4n minus 2, që është formula e përgjithshme për vargun 2, 6, 10, 14, 18. Rasti i dytë është i njëjti progresion aritmetik, por me mënyrën e dytë, me anë të zvëndësimit tek formula e kufizës të përgjithshme. Për sëri, themi, kemi vargun 2, 6, 10, 14, 18, përcaktojmë kufizën e parë që është kufiza që ndodhet e para tek vargu, pra 2, dhe ndryshesa që është 4, kufiza e dytë minus kufizën e parë, kufiza e tretë minus kufizën e dytë, duhet jetë e njëta ndryshesë. Atëre, y-ja për të gjetur formulën për kufizën e përgjithshme është e barabart me y-1 plus n minus 1 erë d. y-1 është 2, d-ja është 4, dhe pasi kemi bërë zvëndësimet e mundshme, do të kemi y-n e barabart me 4n minus 2. Dhe shohim që në të dyja mënyrat që ne e zgjidhëm, formula për kufizën e përgjithshme është 4n minus 2. Ushtrimi tjetër për modelin në figurën A-ja thot: në diagramin e 12 do të ketë 30 katror, sepse në diagramin e 4 ka 10. A ka të drejt A-ja? Atëhere, në modeli i parë kemi 1 katror, në modeli i dytë kemi 4 katror, në modeli i tretë kemi 7, në modeli i 4 kemi 10. Dhe thuhet në diagramin e 4 kemi 10 katror. Ne duhet të tregojmë që në diagramin e 12 kemi 30. Atëhere, d-ja është e barabart me 3. 3 ne do të gjejmë vargun, duke shumëzuar me ne në 1, 2, 3, 4, dhe do të përftojmë 3, 6, 9 dhe 12. Vargu që ne kishim ishte 1, 4, 7, 10, pra ku ishte diferenca 3, dhe vargu i kufizës të përgjithshme, y-në, është e barabartë me këtë kufiz që gjetëm 3n, minus 2 që kemi numrin që përftojmë nga vargu që gjetëm me vargun që kishim. Atëhere, formula e përgjithshme do të jetë y-ja baras me 3n minus 2. Me qënë se këthuaj që modeli i 12 do të ketë 30 katror, atëhere do të thotë që n-ja është 12. Kështu që y-12 do t'jetë e barabart 3 shumëzim në vëndën e 12 minus 2 e barabart me 34. Shohim që në diagramën e 12 nuk kemi 30 katror, por kemi 34. Pra themi që A-ja nuk ka të drejtë. Ushtrim tjetër.
IVA formon një varp me anë të regullës. Të ne e barabart me 6 ne minus 2. Kjo është formula e kufizës të përgjithshme. A ju mendon se çdo kufiz do t'jetë numër të shift? A jeni dakord me IVA-n? Argumentoni për gjigjen tuaj. Çfar do të bëjmë? Do të gjejmë disa kufiza dhe do të shojmë në qofë se kemi të bëjmë me kufizat qift, apo mos ndoshta në një nga kufizat mund të na dalë tek. Dhe në qofë se njëra nga kufizat na del tek, atëre i bie që t'japim përgjigje që jo çdo kufizë që zvëndsohet në këtë formulë do të jetë numër qift. Shojmë të njëshin. Të njëshi do të thotë që në formula 6 në minus 2, në vënd të nesë do vem 1. Kështu që 6 e 1 minus 2 baras me 4. Të dyshi do të zvëndsojmë nën me 2 dhe na dele barabart me 10. Të treshi do të zvëndsojmë nën me 3 dhe na del 16. Mund të bëjmë një sërve primesh të këti loj, dhe në qovë se gjejmë të 10-ën është e barabart me 9 të barabart me 10, duke bërve prime do të na dal 58. Atëhere, të neja themi që është numër qift. Pse? Thjesht duke u nisur nga formula, por dhe nga çka pamë, të gjithë numra deri më tani na dolën numra qift. Mirë po mund të ndodhe që kufiza e 100 të jetë numër tek. Si o ta kontrollojmë ne që çdo kufiz e këti vargu është numër qift, mjafton që të bëjmë faktorizimet brenda kësaj formule. Duke faktorizuar dyshin si faktor të përbashkët nga 6 në minus 2, do të kemi të neja e barabart me 2 dhe duke apur klapat 3 në minus 1. Ky është numër qift, pasi është si një prodhim i dyshit me një numër çfarëdo. Dhe çdo numër, po ta shumëzojmë me 2, ne na del gjithmonë numër qift. Që do të thotë që ky varg do të ketë vetëm numra qift. Pra, jemi dakord me logjikën që ka ndjekur IVA. Kjo ishte tema për sot. Ju falenderoj përsëri për vëmendjen.